Çdo foto një kujtim e në çdo vend dëshmohet pak nga ajo që përjetoi populli i Kosovës gjatë viteve të 90-ta. Nga greva e minatorve e deri tek masakrat në Kosovë, janë këto kujtime të gjitha të treguara përmes fotografive dhe videove në këtë 25 vjetor të çlirimit të Kosovës. Ngjashëm si në Kosovë, 30 vite më parë kishte përjetuar edhe Emir Suljagiçi nga Bosnia. Ky është njëri nga të mbijetuarit e masakrës gjenocidale të Srebrenicës. Mbajeni mend, nuk keni vonë, por nuk keni kohë. Filloni tash, ne kemi humbur 25 vite. Për ne një kohë të gjatë ka qenë prioritet të zhdukurit, mbetjet e historisë. Historia jonë fillon nga varrezat. Ne kishim të vështirë të gjenim varrezat, duhet të veproni shpejt. A i këto i tha në konferencë të hapjes së ekspozitës Reporting House, e cila prezenton punën e gazetarëve, fotografëve dhe artefakte të punonjësve të medjave, të cilat të reflektojnë mbi ndikimin e luftës në dekadat që pasuan. Jeta Gjara, drejtoreshë ekzekutive e Birn Kosova dhe producente e ekspozitës, tha se kanë punuar për një vit për të mbledhur materialet që janë pjesë të ekspozitës, e cila do të jetë e hapur për 3 muaj. BBC-a e ka reportazhin e parë për shqiptarët Kosovës edhe gjendjen e tyre në 92-ën, edhe kronologjikisht vazhdojnë në gjithë këtë hapësirë. Kujtime të freskëta kanë edhe punonjësit e mediave ndërkombëtare. Ndërta është edhe Vaughan Smith, producent dhe kameraman i reportazheve të BBC-së dhe të televizioneve të tjera gjatë luftës në Kosovë. Unë mbaj mend aty që pash para 25 vitesh në mbrëmje, siç përpiqesha të dilja, u qellua me pushk Kalashnikov dhe një plumb me goditën e xhepin ku kisha telefonin tim celular dhe kështu u shpëtova nga telefoni im celular ndërsa filmoja prekazin. Përnder të 25 vjetorit, Komuna e Prishtinës i ka dhuruar qelsin e qytetit të mbijetuarit të gjenocidit në Srebrenicë. Zoti Suljagiçi është gjithmonë i mirë së ardhën, pra është në zemrat tona. Këtu do të prezantohen rreth 150 storje televizive të rrjeteve televizive botërore që janë transmetuar në xhirime për Kosovën ndërmjet viteve 1992 dhe 1999. Këto reportazhe promovojnë punën e gazetarëve, fotografëve, operatorëve të kamerave dhe përkthyesve e producentëve lokal që punuan ato media. Ekspozita Reporting House do të jetë e hapur deri në mes të shtatorit të këtij viti.